Mike Wilmer. I got some damn bitches I can call. I don't know what I would do without you. Big up, get fans of the Popet, Diafra, Hip Hop District. See the Angie, the Mr. Rez. Si gjithmonë. Dhe si gjithmonë ne nisim me një super atmosferë, super hip hop. DJ Rez, shumë faleminderit për përshëndetjen e sotme. E ke hapur më bukur se çdoherë. Ato këngë të reja që po, të këngë të reja që na pëlqejnë neve shumë. Po, me që jemi të këngë të reja. Sigurisht, do sillim Fresh of the Week sot, më falnim. Kid Ink. Kid Ink. Me këngën e tij të re, Round Here, po e re nuk është vetëm kënga. Është dhe albumi që ndodhet kënga, pasi ai diçka para një javë sa dy javë nxori albumin e tij të ri Full Speed. Ka kohë që nxjerr snippet, gjëra të vogla nga albumi për t'i mbajtur në gjëmba fansat e tij. Për të treguar që po vjen, madje vetë ditën që ka dalë albumi, ka shkuar në dyqan dhe ka bërë sikur po blen ta. Sa diçje. Janë gjëra promocionale marketingu këto. Por duhet thënë që ama albumi është shumë herë më underground dhe më hardcore se sa kemi mësuar të gjëmë nga to West Coast. To balada, to himnet e West Coast. Ato muzikat që kanë janë fix ajo piano, ato synthesizer, ato janë fix të West Coast. Kid Ink vazhdon të keep it real dhe me klipet e ti me të gjithmoni thjesht, simple kamera, a i që repon para kamerës, në një shpi, ambient të thjeshta, dhe e ti, dhe e the Round Here Kid Ink. Djekin pra. Ja pra, artisti radhës, Atmosphere, me kënga You, është super këngë gigante, vetë Atmosphere ka hapur labelin e vetë, sepse nuk donte që emri vetë të ishte ose të përdore nga gjithë të studio kongratike. Ja. Se shqiptarët duan të jenë gjithë drejtora, të kenë gjithë pato pronat e veta. Ja, vërtet ka hapur një putën këtë tjera. Ka hapur një super label, Rhyme Sayers Entertainment, dhe ka shumë artistë brenda labelit. Vetë një ndër ta edhe Brother Ali. Është ai albino me kokë bardha, super gigant. Dhe Atmosphere dhe të dy kanë artistë underground. Underground dhe janë të gjithë eksperimental, në kuptimin që bëjnë gjëra ndryshe, nuk kanë frikë të eksperimentojnë me stile të reja ose me tingujt të rinj. Domethënë, të cilat stile do lëvroj labeli ti? Domethënë, që nga conscious deri te gjërat më eksperimentale që mund të ketë, domethënë. Edhe vetë video shumë e gjetur, duhet më pa me patjetër. Atëherë kemi pritshmëri të mëdha për atmosferë. E ndjekin sot. You. Chopper in the car. Yeah, load up the choppers like it's December 31st. Hip Hop District, u kthyem në një nga rubrikat tona më interesante Hip Hop District, rubrikën Hip Hop Trend. Trendet e sotshme, çka ka rinia trend? U marrin do bëj ti largos mos të lag ndërkohë që tentoj të bëjmë trendin. Beatboxing, bra. Beatboxing, e kemi still sot me MC Xander. U përpoqa, apo kam tarme. Ky artist i radhës Amad është e myt. Është ka fituar shumë konkurse që bëhen me beatboxing, por unë dua të thisja për beatboxing veçanti është një nga gjërat e para që ka bërë njeriu. Do të thonë të komunikoj para se ditë fjalat, komunikoj me tinguj, me anë të trupit, krijoj të shprehet me anë të trupit. Me fjalë, kjo është beatboxing, ka fillimet e saj që në prehistorinë e njerëzimit. Dhe është marrë sot dhe është pyrë në këtë gjënë kontemporane. Po është bërë trendë. është trend vete. Po është bërë diçka trendë. Duhet me pa me pa tjetër. Spaceship. MC Xander. This is why I'm hot. This is why I'm hot. Kur i kthyem Hip Hop District in full effect dhe artistët e radhës Rich Gang. Rich Gang mos gaboj janë pjesë të Cash Money Millionaires. Po ata janë rich të gjithë, Rich Gang, Rich Homie Quen, Rich Thug, i vetëm me rich janë këta, me sa duket janë të pasur dhe janë realisht pasur, pasi labeli i Birdman është një nga labela që po sjell më shumë fitime. Mbajnë bilin në koncert e hisin qindë. Po, por së fundi kanë ca probleme dhe ata me labelin, sepse mendohet që Lil Wayne do të shkëpute, do të marrë Drake me Nicki Minaj me vete, ne ishte punë të atyre. Por ne si shqiptarë që jemi që nga përqenë tash e femme, një nga pjestarët që janë të kënga Lifestyle është Young Thug, Mary Tommy Kwan. Dhe duke që se ta të dy punojnë bashkë gjithë ditën. Që më si punojnë dy njerë, gjithë ditën bashkë, kanë prodhim të arritë madhe. Komentet kanë dalur që ata të dy janë gay.
Okej, për Young Thug-un e kemi diskutuar, e super diskutuar, seksualitetin e ti është apo së është gay, për tashmë e ngritë Chris Kreti që punon me këtë. E ngritë Chris Kreti, po. Edhe kër e kanë pytur në intervjist ose komentet, ka thënë, unë nuk është të i lezoj gjithë komentet që më qojnë, po kjo nuk do të thënë dhe që si lezoj. Me që ma bërë dhe pytjen, sa, a i është një djali mrekullushëm, Young Thug, a shu e ka swagu në vetë, dhe kjo nuk do të thotë që a i është gay, sa i thotë lover, shok vetë, prap nuk do të thotë që është gay. Në fakt, kjo gjë e homoseksualitetit në kulturën e hip-hopit, është bërë që i kënë djeshme, dhe mua personalisht nuk është më përqesu. Me gjitha të tashmë për para, ti thua është shoku të grupit Lover, është paket e proa. Qik më shumë të zatë jetë është ka më qafë shoku. Me gjitha të unë shpresoj që Rich Homie Gwen mos tjetë gay, duke qënë se Young Thug-un e kemi me dy mandje, i ndjekim sot me Lifestyle. Wiggle, wiggle, wiggle. Like somebody about to pay you, I see you on my radar, don't you act like you afraid of she. You know I got it if you wanna come. Shake your money maker. Money maker. Bad. Ta. Po të thon, po të thon shake your money maker. Ça do shkundesh? True. Ka të shkund tjetër. Po. Artistët e radhës, edhe këta e kanë shkund trurin, e kanë zier komplet. Ai ka shkund të gjitha. As common the will I am i Black Eyed Peas. E Black Eyed Peas e solo më shkundi. Është një bashkëpunim super e papam, komen gjithmonë del me këngë conscious, flet për popullin, është tamam kampioni popullit, flet i mbron në të gjitha aspektet, domethënë, ku ka padrejtësi ai del për këngë. Ju kujtohet për Komonin, se ke kohë që nuk na i sjell në emision. Po do të sjellë edhe artista të tjerë atë, ha. Dhe kënga që kena zgjedhur është super super gigante, duhet më ndjek me patjetër. But I'm worth the baby. Get pulled up, looking picture perfect, baby. High price, but I'm worth the baby. Get pulled up, looking picture perfect, baby. High price, but I'm worth the baby. Get pulled up, looking picture perfect, baby. Ti, e di që unë kam gjithmonë që e përgat smart. E do dimin, dimin të anë, ke vërë që unë të gjithmonë. Nëse ti do isha në një zonë VIP të klubit, në VIP area, dhe do vi një fanë shumë, një VIP. Dhe do dojtë dhe vëndit tënë që si s'ka është një vënd bosh. Ti që do bëja? Nuk kam qenë ndonjëherë tajë situatë që ta di si do veprova, por se besoj se do ishte shumë nice të shohje se të ka ardhur dikush tjetër që mund të jetë si famshëm ose. Ti nuk do më lejoje vendin mua? Ka ndonjë kush është? Të njëjtën gjë ka bërë një australian, Ty Dolla Sign me White Dream, kanë qenë në një klub në Australi, mbas një koncert të tyre dhe kanë hyrë këtu si nisha, kupton? Kanë gjitur. Kishin borx. Kupton, edhe s'kishte vende bosh. Edhe klubi të detyruar që të çojë një tavolinë njerëzish të thjesht, jo të famshëm, të pasur, por jo të famshëm, që të lojë vendin këtyre. Njëri ndër këta, më kokfort, nuk ka planuar që të dalë. Për mua mirë ka bërë. Dhe çfarë ka bërë? Ka pasur shere. Thuaj që Ty Dolla Sign bashkë me White Jean e kanë goditur atë. Por lajmet thonë që aty thjesht ka shkuar policia, e ka mbyllur partin fare, asnjëri as tjetri nuk do ulet dhe nuk do pi. Do shkojnë në shtëpi tuaj dhe është mbyllur parti atë natë. Nuk e dim tani nëse vërtet këta janë treguar kaq trimosha dhe i kanë rënë apo jo, por nuk është gjë e hijshme. Që ti je shulur, të vit dikush tjetër, të zë tavolinën. No, no, no. Mua mos ma bëni një. Po që të themi pak tek kënga, kjo është i prodhimi DJ Khaled dhe është featuring Weeknd, Wiz Khalifa, Ty Dolla Sign dhe një prodhimi DJ Mostardi. DJ Mostardi. Or not. Më ndjek me patjetër. Apo e nësa tjeta e emisioni ku do ftasim qik për international hip-hop dhe rezon me që ti ke shumit në jetës që ke tu jasht, qa me ndonë ti për hip-hopin jasht Shqipëris dhe këtu në Shqipëris? Do më qa ndryshimesh ke vërën rejtë ti për shumë? Ndryshimi mund tjetë nuk e ti nga kultura që ka një shtetë në përgjësi, në qa se shtetë e shumë i zhvilluam dhe ka nga kulturale është normal që hip-hopi evoluon a ka më shumë dhe duk mbetës dhe majo pjesa thjesht e mainstreamit të televizorit për zbulojnë edhe gjona më tjerë. Jo, pëtja ime është, jo vetëm që ndryshimi ka hip-hopi që bëhet atje dhe që bëhet këtu, që dhe hip-hopi që luet atje dhe që luet këtu, duke që nëse Mr. Ez është DJ, a luet një soj për shumë mështim një Itali me në Shqipëri? Varet, sepse në Shqipëri janë influencuar më shumë nga repistat lokal, edhe në Itali e pashtu, po që kanë dy stilet të ndryshme, për shembull, edhe artistat e njohur në Itali,
janë pak different nga artistat që kemi ne, sidomos sot Kosovës, çdo qoftë kanë influencuar pak nga stili ballkanik që kemi si popull çdo vend të Ballkanit, kështu që është e pashmangshme që të bësh diçka totalisht jashtë kulturës, kështu që elementet që ka i popi jonë është influencuar shumë nga muzika jonë tradicionale. Ne kemi zgjidhur këtë problem sepse në partin tonë që ishte javën e kaluar i luajtëm të gjitha llojet e hip-hopi, të gjitha llojet e stileve. Ishim DJ Mr. Rez, DJ Young. Mr. Rez, DJ Young, MC-t, unë me Sidin, u bënami me pak fjalë, po për juve, që e humbët. Edhe që jeni kurioz, po çao bëmë, çao, po na tregoni çao bë. Ne do ju tregojmë me reportazhin tonë se çfarë ndodhi në Hip Hop District The Parties, but you have to be there the next time, sepse herë tjetër nuk ju tregojmë me reportazh çka ka ndodhur. Diçeni. Hey, smoke a blunt, speeding through the night. Soon the position there. Like fresh water up in your body. Like fresh water up in your body. Ja pra erdhëm te Konga Radhës. I'm also shaking my money maker. Konga Radhës, Eminem, me i tjetër gjigant, Royce 5'9". Dhe mua, këtë kjo këngë që kam bërë këta dy gjigant të hip-hopit, mua ka më shbërë super, super shumë qefi, sepse tregohet pavarësisht të njerëzit mund të kenë kesh kuptime, mund të mos bjenë dakord për shumë gjëra, po prapi lenë këtë gjëra me njëmë dhe bëjmë bashkëpunime, dalin, i japin akoma të kulturës. Nga njëra bashkëpunimet i duhet të bënë edhe miliona. Kjo është një ndër këngët që është përdorur në pas në kolonë zanore, film super fashion, Fast and Furious gjashta. Dhe dihet që filmat Fast and Furious janë filmat që blejnë kolona zanore më të suksesshme, të artistëve më të suksesshëm, të tipit Wiz Khalifa, Eminem, etj, etj, sepse normalisht i duhen këngë prestigjioze në film. Që kështu, nga një randë, po mos duan të pajtohen ata, pajton Legu. Jo, edhe video ama, nuk ka shumë lidhje, s'ka lidhje fare po thua me filmin, por është super arritur e gjitha me efekte, me super super gjë pa pamë. Do të ndjek me patjetër Bad Meets Evil. Ja, po jemi këtu me DJ Mr. Rez, që zgati na bëj çik një ta krijoj atmosferën. Po, nga faktikisht më kujton adolescentën time para pas të rrës në për diskoteka. Ka është nga hitet në të luetër apo i pop, të dyja. Që ka më pas qyra në për diskoteka se do këshim dalur më. Gjitha, gjitha. Të dyja janë hitet se akoma sot për te në klab, i gje ku. Akoma sot nësa ti të shë vërtet që kur vijen të këngët, që mësë në të këngët gjithë. DJ-t e kanë gjetur zgjidhje, do t'i ngrishin këngë? DJ Ku ka pasur një moment këtu 97 deri në 2002 që kjo këngë ishte, domethënë, s'kishte diskotekë që mos e lutë kjo këngë. Super gjigante. Gjithë çdo Big Body, kjo është për Single Ladies. Okej, okay, ju më duke të dore të mbëllë një sotë. Jo, unë do atë dilja qikë të kënga e radhës, 50 Cent. Ati do dilnim në fakt, se kemi nga jam bajmë. Dhe lajmin e kejsh që është nga fundit të emisionit për sot. Po, është e vërtet. Një po? I fanësh një 50 Cent. Nuk e di që ka kjo djallë që ka vetëm probleme dhe vetëm zjet, edhe vetëm bën bife dhe vetëm bën diste. Qërka, si ka halë? Qa halë i kemë rëgjë? Natyra, karakteri... Së fundi ka pasur një problem të vogël me A$AP Fergie, sepse... Go Shady, yes, 50 Cent. Sepse e thua që ky i ka quar një mesaj Insta Direct, Insta Message, të dashurës të 50 Centit. 50 e ka parë, nuk e ka pritur as pak mirë këtë mesajin. Dhe direkt e ka ndër një postim dhe ka thënë, hej, më kujtoj kur kam parë të përët parë të vishë e fustan. E ka pas për A$AP. Dhe më vëni ka thënë që o, ti që duhet të kesh diçka me atë, duhet t'jesh pesh më e rënde, duhet t'kesh Bentley e më shumë lecë. Këto janë edhe ato pjesët e shumëtuara të hip-hopit. Dhe qarë faj ka 50 sa i tjetëri i ka të më dashër? Po mirë, për da i ka faj në vetë dhe këtë tjetëri që vazhdojnë nga të fonë mrapë? Nëjse, ideja është që aji do vistat emision me këngën Animal Ambition dhe me sa duket aji vërtet ka një ambicje prej kafshe.
Pas vete kënga, del si Luan, Gjoja. I Luan i zi. Dhe neve, DJ Mr. S, thank you very much for thank the music. Thank you, Mr. E mbyllim për sot, unë ju puf. Peace. Peace. New York.